Të nderuar të shikues, dashur më Krishtin, ja ku takon përsëri në emisionin Besimi i Krishterë Ortodoks. Ky emision është një emision i veçantë sepse sot në këtë emision do të flasim për Krishtlindjet. E kremtja e Krishtlindjeve është një nga festat më të gëzueshme në kishën tonë ortodokse dhe ajo renditet garancia mbas festës së Pashkës. Në këtë kremtje kisha ortodokse fton të gjithë besimtarët, por dhe gjithë njerëzit të kremtojnë lindjen në mish të birit dhe të fjalës së Perëndisë. Dhe e kremtja e Krishtlindjes deri në shekullin e 4 ishte një e kremtje që festoi bashkë me pagëzimin e Zotit. Por në shekullin e 4 u bë një ndarje dhe e kremtja e Krishtlindjes u vendos në datën 25 të dhjetorit. Sepse di që në këtë datë paganët mblidheshin dhe festonin festën e diellit, të diellit të pamposhtur. Paganët në paditurinë e tyre besonin se dielli ishte perëndi dhe ata i faleshin diellit duke filluar një festim nga data 21 e dhjetorit deri në datën 25, sepse në datën 21 fillonte solstici i dimrit, pra nata dhe dita bëheshin njësoj dhe dita fillonte të merrte natës. Kulmi festimeve vazhdonte deri në datën 25 dhjetor dhe atje në këtë datë ata mblidheshin, adhuronin diellin, por dhe bënin një festim me magjira, me shërbesa okulte, me orgjira dhe me mëkate të rënda. Atëherë kisha në urtësinë e saj, duke u ndihmuar dhe nga perëndorët e krishterë, vendosi që në datën 25 dhjetorit njerëzit të mblidheshin në perëndorinë romake, jo më t'i faleshin diellit, por t'i faleshin atij që krijoi diellin, yjet dhe gjithësin, pra fjalës dhe birit të Perëndis që u bë njeri për shpëtimin ton. Vetë Zoti Jezu Krisht tha për veten e vet: "Unë jam drita e botës. Ai që vjen mbas meje nuk dohet si njerëz i errët, por do ketë dritën e jetës." Dhe Krishti quhet dielli i të vërtetë, dielli i drejtësisë. Të dashur më Krishtin, ne sot kremtojmë Krishtlindjet dhe mund themi se Krishtlindja është festa e dritave, por dritat artificiale, të cilat i shikojmë përgjatë rrugëve tona në sheshe, me vizullimin e tyre artificial mund na verbojnë dhe të na largojnë nga kuptimi i vërtet i Krishtlindjes. Dhe rrezikohet që Krishtlindja të kthehet përsëri një fest pagane dhe në datën 25 dhjetorit njerëzit të mblidhen në shtëpitë e tyre ose kudo mund të jenë dhe të festojnë Krishtlindje, por pa Krishtin, duke mos ditur se çfarë festohet në atë ditë, thjesht të hanë, të pinë e të argëtohen. Kështu duke u kthyer si shtam në një festim pagan, siç bënin njerëzit shekujt më parë nga patituria duke u falur diellit. Prandaj mendoj se është e rëndësishme që ne së bashku këtu të trajtojmë këtë çështje. Çfarë është në të vërtetë Krishtlindja? Por ta kuptuar se çfarë është Krishtlindja, ne duhet të shkojmë në fillimin e zanafillës njerëzore dhe duhet hapim faqen e parë të Biblës dhe në faqen e parë të Biblës në rreshtin e parë lexohet: "Në fillim Perëndia krijoi qiellin dhe dheun, dhe gjitha u krijuan nga hiçi, nga fjala e Perëndisë bëu dhe ato u bën." Pra Perëndia krijoi me anë të fjalës, me anë të birit të tij, por dhe me anë të shpirtit të shenjtë, sepërsëri na thuhet dhe shpirti i shenjtë fluturonte mbi sipërfaqen e ujrave dhe jepte trajt të botës. Prandaj psalmisti e thot qartë: "Nga fjala e Perëndisë qiejt të bën dhe të ushtria tyre nga fryma e gojës së tij." Pra Perëndia triadik, Ati, Biri dhe Shpirti i Shenjtë krijuan të gjithë të dukurat dhe të padukurat. Por me anë të fjalës së Birit të Tij, të vetëm lindur, Perëndia krijoi në mënyrë të veçantë njeriu. Njeriu që i cili u krijua sipas ikonës së Perëndisë. Dhe po të lexojmë përsëri Biblën në kapitullin e parë na thuhet: "Ta bëj njeriu sipas shembullit son në ngjashësi me ne. Dhe le të ushtrojë sundimin e tij mbi peshqit e detit, mbi zogjtë e qiellit, mbi kafshët dhe mbi gjithë tokën dhe mbi gjithë zvarranikët që zvarriten në të." Njeriu u krijua nga Perëndia mashkull dhe femër. Zoti i bekoi dhe i tha: "Të jeni të frutshëm dhe shumoni, mbushni tokën dhe nënshtroheni." Dhe njeriu u bë pra kështu një krijesë e veçantë në gjithë kurorën, në gjithë krijimin, duke qenë kurora e krijimit, sepse ai u krijua sipas ikonës Perëndisë me potencialin për të bërë i ngjashëm me Zotin dhe detyra e njeriu brenda krijimit ishte që të reflektonte Perëndin në krijim dhe të shpërndante vullnetin e tij, praninë dhe fuqinë e Perëndisë në tërë universin e transformonte gjithçka në parajsë të Perëndisë. Në këtë kuptim njeriu u krijua për një qëllim më të lartë se angjëjt, sepse angjëjt, pavarësisht janë krijesa të para të Perëndisë, ato u krijuan që të adhuronin Zotin dhe të kujdeseshin për krijimin, kurse njeriu u krijua për të sunduar mbi krijimin, për të kontrolluar krijimin. Prandaj njeriu në detyrën e tij
është dhe më i lartë së ëngjit. Por njeriu, siç dim, u vendos në një kopësh, në kopshin e Edenit, në kopshin e kënaqësive që të ushtronte atributin e lirisë. Sepse ajo që na bën neve të sipas ikonës Perëndisë është se ne jemi krijesa të lira për të vendosur të ecim bashkë me Perëndin, duke u gëzuar në praninë e Tij dhe të marrim gjithë bekimet e Tij dhe të gjitha ato çfarë na ka dhënë, siç ishte edhe kopshi i parajsës, ose në të kundërtën mund të largoheshim nga Perëndia dhe të privoheshim nga jeta e Tij, nga gëzimi i Tij dhe mbi racën njerëzore të vinin kostot e këtij largimi, siç janë smundja, hidhërimet dhe vetë vdekja. Pra, Perëndia e vendosi njeriu në kopshin e Edenit dhe që ai të ushtronte lirin, pra lirin për të zgjedhur, Zoti i dha një ligj. Ha lirish nga çdo pemë kopshit, por u se ha nga pema e të mirës dhe të keqes. Në qoftë se ti do të hash, me siguri ke për të vdekur. Ne dimë se njeriu mjerisht dhe fatkesisht nuk e mbajti këtë porosi. Këtë porosi kaq të thjeshtë, kaq të vogël që Perëndia i dha, sepse ai u mashtrua nga një ëngjël i rënë, nga Eosfori, i cili nxiti tek njeriu krenarin dhe i tha njeriu që po të hash nga pema ti nuk do vdesësh, po do bëhesh si Perëndia. Dhe ne dimë se ai mashtroi gruan Evën dhe gruaja mashtroi Adamin, dhe të dy hëngrën dhe mbasi hëngrën ata e panë veten lakuriq, pra të zbuluar dhe nga hiri i Perëndisë dhe kështu e panë veten në mëkat. Njeriu nuk ju bindte urdhit Perëndisë për shkak të krenarisë, xhelozisë dhe mungesës së mirënjohjes ndaj Perëndisë. Dhe kështu njeriu fatkesish u dorëzua Satanajt. Ai u bë armik me Perëndin dhe armik me njëri tjetrin dhe armik me krijesën. Prandaj të dashur më Krishtin, mëkati i njeriu është një gjë shumë e keqe që i ndodhi racës njerëzore dhe pasojat e mëkatit të Adamit dhe Evës pasaj u transmetuan në gjithë racën njerëzore. Dhe kështu të gjithë njerëzit lindin me mëkatin, sugjëshuar me mëkatin e Adamit dhe të Evës, plus që bëjnë dhe mëkatet e tyre, sepse mëkati sjell akoma më shumë mëkat. Por ne dimë që njeriu jo vetëm mëkatoi, por as nuk u pendua, madje ai bëri fajtor Perëndin. Kur Perëndia i kërkoi gjyq Adamit dhe Evës, pse ata hëngrën nga fruti i ndaluar, dimë që Adami justifikua, gruaja që madhe ti, ajo më bëri të gaboj. Po ashtu dhe Eva tha, gjarpi që bëre ti, ai më bëri të gaboj. Pra kështu që njeriu bën fajtor Perëndin. Pra akuzuan Perëndin që ishte shkaktar i kësaj të keqe. Prandaj dhe njeriu nuk mund të qëndronte më në kopshin e Edenit, sepse ai po diallëzohesh, pra ai po justifikoi në mëkatin e tij. Kështu që njeriu rrezikonte në atë gjendje të papenduar, duke zbritur në honet më të thella të mëkatit, duke u ngjarë gjithmonë me djallin i cili ra nga parajsa qëllore dhe nuk u pendua, kështu edhe njeriu në këtë gjendje rrezikoi të merrte nga pema e jetës që ishte në mes të kopshit. Dhe mund të mbete përjetësisht mëkatar dhe i papenduar njësoj si djalli. Prandaj Perëndia e largoi njeriu nga parajsa. Kështu që njeriu doli nga parajsa, nga vendi i kënaqësive, duke privuar veten e tij, por dhe gjithë ata që do vinin mbas tij. Dhe në një botë të lidhur nga mëkati, nuk shpëton asnjë person. Madje edhe foshnjat që lindin, të cilat nuk kanë mëkate personale, ato lindin me mëkatin stërgjyshor, ashtu si na thuhet edhe tek psalmi i Davidit, në mëkat më lindi në naime. Dhe shikoni se neve njerëzit lindin për të vdekur. Sa tragjike është kjo gjë. Por dhe një pyetje, kush do të na shpëtojë në njerëzit? Në njerëzit e vdekshëm, në njerëzit viktima të djallit dhe banor të ferrit. Askush nuk mund ta shpëtojë vetveten as edhe tjetrin, sepse paga e mëkatit është shumë e lartë. Njeriu nuk mund ta lajë dot atë, sepse mëkati lahet me gjak, se tek gjaku është jeta e njeriu. Pra, që njeriu të shlirohet nga bara e mëkatit, duhet t'i japi jetën e vet, gjakun e vet. Por çështja është se gjaku njerëzor duhet të jetë një gjak i pastër. Njeriu për të shpëtuar nga bara e mëkatit përdori flimin e kafshëve, por sado që kafshët u flijuan, prap gjaku i kafshë nuk mjaftoi për shlyer mëkatet e njerëzve, sepse mëkati nuk e bën kafshët, e bën njeriu. Po ashtu, kur njerëzit tentuan të terrorizonin dhe fëmijët e tyre, përsëri kjo nuk u pranua nga Zoti, sepse dhe fëmijët trashëgojnë mëkatin stërgjyshor, pra nuk janë therrore të pastra, pra nuk ka një gjak të pastër në racën njerëzore nga fëmijët e Adamit dhe Evës që të shlyej mëkatin stërgjyshor, por dhe mëkatet personale të gjithë njerëzimit. Prandaj
Njeriu nuk u shpëtojnë nga vetvetja. Kjo është arsyeja që ne në kishë këndojmë. Asë ngjëll, asë njeri, por vetë Zotin në shpëtoj lavdi më ty. Pra, shpëtimin e njeriut e zgjidhi Perëndia. Perëndia para se të krijojë bota, në gjithë diturinë e tij kishte parë rënë njeriut, por ai kishte përgatitur edhe planin për shpëtimin e njeriut. Dhe ashtu si Ati Perëndi e krijoi botën dhe në mënyrë të veçantë njeriu me anë të birit, pra të fjalës së tij dhe me anë të shpirtit të shenjtë, përsëri me anë të fjalës, birit të tij dhe shpirtit të shenjtë, ai do të shpëtonte njeriu. Dhe ne dim se para se Adami dhe Eva të largoheshin, të përzieshin nga parajsa, Perëndia dha një premtim. Nga afara e gruas do dalë një djalë që do t'ia shtypi kokën djallit. Ky është lajmi i mirë i parë ose ungjilli i parë që u dha në kopshin e Edenit. Kjo profeci u ruaj në ndërgjegjen njerëzore, por Perëndia e ripërsëriti këtë lajm të mirë tek profetët. Tek profeti Isaia, 700 vjet përpara Krishtit, na thuhet: "Vetë Zoti do t'jap një shenjë. Ja virgjesha do të mbetet me barë, do të jetë një fëmijë, do të jetë një djalë që do quajnë emrin Emanuel dhe Emanuel do thotë Perëndia me ne." Përsëri, profeti Isaia, që quhet dhe ungjëllori i pestë, thot këtë profesi, sepse na ka lindur një fëmijë, një djalë na është dhënë, mbi supet e tij do të jetë mbretëria dhe do të quhet këshilltar i mrekullueshëm, Ati i përjetshëm, princi i paqes, nuk do të ketë të sosur rritja e mbretërisë dhe e pasjes së tij. Por profeti Mikaja, një tjetër profet, na profetizoi dhe vendi ku do të lindë ky fëmijë shpëtimtar. Por ti, o Betlehem, Efratha, megjithëse je më i vogël midis mirave të Judës, nga ti do dalë për mua ai që do të sundoj Izraelin, origjinat e cilit janë nga korat e lashta, nga ditët e përjetësisë. Të gjitha këto profetësi u realizuan sipas planit të paracaktuar të Perëndisë në lindjen e birit të tij prej shpirtit të shenjtë virgjeshës Mari, ashtu siç e tha dhe apostulli Pavli në letrën drejtuar Galatasve. Por kur u mbush koha, Perëndia dërgoi birin e tij të lindur prej gruaje të nështruar ligjit që të shpërblej ata që ishin në ligj që ne të fitojmë birërinë. Dhe në natën e Krishtlindjes ose në ditën e Krishtlindjes, kisha ortodokse këndon. Virgjëresha lindi sot të përmiqëshmen fjalë. Edhe dheu i blaton të paafruarshmit shpellën. Ëngjit bashkë me barin po lavdërojnë, magët pra bashkë me yllin po udhëtojnë, se për ne ka lindur Krishti si djalë foshnje i parijetshmi Zot. Lindja virgjërore, sipas doktrinës së Kishës Ortodokse, nuk u bë për një idolizim të virgjërisë dhe për refuzim të seksualitetit normal të burrit dhe gruas, që nga bashkimi i burrit dhe gruas vjen shtimi i racës njerëzore. Por do dim se shpëtimtari, ky djalë, do të ishte si gjithë njerëzit, por nuk do të vinte nga fara e Adamit, nga fara e mëkatit të Adamit, sepse ai do trashëgonte mëkatin e Adamit dhe kështu nuk mund na shpëtonte kur do ishte vetë mëkatar. Prandaj biri i Perëndis, që do bëj bir njeriu, do të ishte i pamëkatshëm. Si do zgjidhe kjo? Këtë e zgjidhi Perëndia. Pra, biri i Perëndis erdhi si njeri jo prej farës së Adamit, por prej mishit dhe gjakut të virgjëreshës Mari, prej saj ai mori natyrë njerëzore, jo farë mëkati Adami, por mori thjesht mish dhe gjak prej virgjëreshës Mari, e cila ishte hirë plote, e mbushur me hire dhe e shenjtëruar nga shpirti i shenjtë. Dhe kështu biri i Perëndis u bë bir njeriu duke marrë në veten e tij natyrën njerëzore, njësoj si neve, me mendje, shpirt dhe trup, po përveç mëkatit. Ne duhet dim se Isu Krishti është një person mistik, pra a ishtë një misteri malë, sepse a ishtë biri Perëndis dhe biri njeriut, është një person me dy natyra, hynore dhe njerëzore. Hynore është si vetëm lindu nga Ati për para gjithë jetëve, dhe njerëzore është i vetëm lindu nga Virgjëresha Mari, kur a i lindi dhe erdi midis njerëzve. Për të arsye, kisha janë ortodokse, e quan Marin Theotokos, hylindse, sepse ajo lindi në mish birën e Perëndis. Dhe Isu Krishti u lind si njëri dhe u rrit si gjithë njerëzit e tjerë. Ai u rrit në shtat, në urtësi. Pati një familje me vëllezër dhe motra, që pas doktrinës ortodokse, nuk janë vëllezër dhe motra natural të Isu Krishtit, po janë fëmijët që Josifi i kishte me gruan e parë, sepse Josifi, kur mori në kujdesari Virgjëreshën Mari, e cila ishte 15 vjeçe, Josifi që 80 vjeç, dhe Josifi e mori thjesht në kujdesari, pavarësisht se në sytë njerëzve u bën një lloj fejese, martese, ata nuk patën një marrëdhënie trupore burr dhe grua, por Josifi ishte kujdestar. Dhe të gjithë fëmijët që na përmenden në shkrimin e shenjtë nuk janë fëmijë natyral të Josifit me Virgjëreshën ose gjithmonë Virgjëreshën Mari, po janë, siç e thash dhe e theksoj, janë fëmijët që Josifi kishte me gruan
e parë. Prandaj ata janë vëllezër dhe motra ligjor të Krishtit. Kështu që Zoti Jezu Krisht, siç thash, mori natyrën njerëzore me gjithë dobësitë e natyrës njerëzore përveç mëkatit. Kështu që ai urit si gjithë njerëzit, pati uri, ete, lodhje, dhimbje, zhgënjim, gjithashtu njohi tundimin që ka natyra njerëzore, po pa mëkatuar, pësoi vuajtje dhe vdekje. Këto të gjitha Krishti i pësoi vullnetarisht. Ai i pësoi ato për neve. Shikoni çfarë thot apostulli Pavli në lidhje me këtë mister të madh në Krishtin. Dhe më qenë se fëmijët marrin pjesë për mishin dhe gjakun, edhe ai gjithashtu mori pjesë për këtyre gjërave, që të shkatrojë me anë të vdekjes atë që ka pushtetin e vdekjes, domethënë djallin, dhe shpëtoi gjithë ata që nga frika e vdekjes ishin tërë jetën në skllavëri, sepse me të vërtetë nuk u ndihmoi ëngjëve, por fare sa Abrahamit. Prandaj të gjante vëllezërve në të gjitha që të bënte shlyerjen e fajve të popullit, sepse meqense ai vuajti dhe u tundua vet, ai mund të ndihmoi atyre që tundohen. Pra, pse biri Perëndisu bë bir njeriu? Jo thjesht për të bërë një vizitë, një guid në tokë, ai erdhi që të marrë në mishin e tij, natyrën e tij njerëzore, mëkatet tona. Dhe si qingji i Perëndis të shlyej mëkatet tona, vetëm gjaku i Krishtit shlyen mëkatet e njerëzve. Asnjë sakrificë tjetër nuk mund ta bëj këtë. Prandaj ai që quhet qingji i Perëndis që shlyen mëkatet e botës. Dhe ka një lidhje të ngushtë të mjet Krishtlindjes, kryqëzimit të Krishtit dhe të Pashkës, sepse Krishti u bë njeri që të flijohet për mëkatet tona dhe ai e mundi djallin që ka fuqi të mëkatit me kryqëzimin e tij dhe vet vdekjen me ngjalljen e tij. Dhe e gjitha kjo u bë që natyra njerëzore jo vetëm të shpëtoj, por natyra njerëzore të përmbush atë për çfarë u krijuan fillim, të bëhet e ngjashme me Zotin. Pra, ashtu si njeriu u krijua sipas ikonës së Perëndis, njeriu u krijua sipas ikonës së fjalës, së birit Perëndis, sepse fjala është ikona e pakrijuar e Perëndisat. Kështu që erdhi vet fjala, u bë njeri për të restauruar natyrën njerëzore, për ta shenjtëruar, hyjnizuar në veten e tij, që njeriu nëpërmjet birit dhe fjalës Perëndis të bëhet një bir Perëndie, siç është ai nga natyra, ne të bëhemi fëmijë të adoptuar nga hiri. Prandaj shikoni çfarë thot përsëri apostull Pavli. Dhe duke qenë se jemi bi, Perëndia dërgoi frymën e birit të tij në zemrat tuaja. Prandaj ti nuk je më shërbëtor, je bir, dhe nëse je bir, je edhe trashëgimtar. Pra, një përmbledhje të shkëlqyer të gjithë misterit të mishërimit të birit të Perëndis, na i thot kisha ortodokse në troparët e saj, sepse troparët e kishës ortodokse janë troparët teologjike. Shikoni çfarë thuhet. Gjarë prej dinak, duke vënë përpara meje dëshirën për të bërë i barabartë me krijuesin më roboroi. Por me ty e të shenjt, u nxorë nga robëria dhe me të vërtet u hynizova, sepse ti o më me Perëndis, linde atë që më hynizoi. Prandaj dhe shën Athanas i madh, ky at i madh i kishës, na thot misterin e mishërimit të birit të Perëndis. Perëndia u bë njeri, që njeriu të bëhet Perëndi. Kështu pra të dashur më Krishtin, mu themi çfarë është kuptimi i Krishtlindjes. Prandaj përsëri kisha na thot që na vështroj që lartasi nga qielli i shpëtimtari Krisht, lindja e lindjeve u shfaq dhe ne të verbërit në pus pam dritën faqesa. Se prej vigjeshës na lindi Zoti i Madh. Pra, këto tropare përsëri na tregojnë çfarë është vërtet Krishtlindja. Për këtë arsye Krishtlindja në kishën tonë ortodokse festohet në Agim, kur del ylli i mëngjesit ose afërdita, sepse ashtu si ky yll na lajmëron shfaqjen e diellit, kështu ne dimë që edhe kur lindi Krishti në Betlehem të Judes, në qiejt e Persis u shfaq një yll që lajmëroi lindjen e diellit të drejtësisë. Prandaj edhe kisha në mënyrë simbolike mblidhet në mëngjes në spa aguar për të kremtuar lindjen e Krishtit, për lindjen e diellit të drejtësisë. Dhe të dashur më Krishtin, kisha në ortodokse nuk mëson njerëzit vetëm me anë të fjalës, po e mëson dhe me anë të ikonës. Dhe ne kemi dhe ikonën e Krishtlindjes. Në ikonën e Krishtlindjes, me anë të ngjyrave, me anë të personazheve, është i skenuar e gjithë ajo çfarë thotë Ungjilli në lidhje me lindjen e Krishtit. Dhe është mirë që ta prekim pak të gjithë domethënë kësaj ikone, por dhe personazhet që na paraqet kjo ikonë për të kuptuar rëndësinë e këtyre personazheve. Dhe
E fillon me Jesu Krishtin. Jesu Krishtin në ikonën e kishës ortodokse paraqitet si një foshnjë e mbështjellë me shpërgënjë. Shpërgënja janë rrecka. Pra, e tërshenda Maria nuk kishte rroba, pelena për ta mbështjellë birin e saj, që lindi në shpellën e Betlehemit, në një stall. Por mori nga fustani i saj rrecka dhe e lidhi trupin e birit të saj të foshnjës së sapo lindur. Dhe mbështjellja me rrecka e Jesu Krishti tregon se ai do të vinte dita dhe do vdiste si njerëzit, do mbuloj me qefin për të shpëtuar njerëzit me anë të vdekjes të vullnetare dhe me anë të ngjalljes. Prandaj Grazhdi në kishën tonë ortodokse nuk është thjesht një vend me kasht, siç e shikojmë në pikturat e tjera, por është një arkivol, sepse Krishti lindi për të vdekur për mëkatet e njerëzve. Ne të shikojmë se fytyra e Krishtit fëmijë në ikonat e kishës ortodokse është një fytyra e një të rituri, sepse ne besojmë se ai është i lashti i ditëve, pra është biri i Perëndisë që është i lindur nga Ati përpara gjithë jetëve, dhe ai erdhi dhe fut në kohë dhe hapësirë dhe u lind si njeri prej virgjeshës Mari. Po ashtu, mbas Krishtit, ne shikojmë ikonën e tërshendës. E tërshenda qëndron në vendin qendror të ikonës, duke treguar rolin e saj në veprën e shpëtimit që Perëndia kishte përgatitur për njerëzit. Dhe ajo paraqitet si një mbretëresh që drejtohet nga Krishti për të na thënë: "Unë e solla shpëtimtarin, por edhe unë mund t'ju çoj tek biri im." Ajo është e gëzuar, e kënaqur për shpëtimin që erdhi në botë dhe ne dim se ajo e lindi pa dhimbje birin e saj. Pra, lindja e virgjeshës Marin ndryshonte nga lindjet e grave tjera. Të gjitha gratë i lindën fëmijët e tyre me dhimbje sepse dhimbja lindjes ishte ndëshkim për mëkatin e Evës, që Zoti i tha Evës, me dhimbje do t'i lindesh fëmijës. Kurse lindja që bëri virgjeshë Marin ishte ndryshe. Ajo e lindi pa dhimbje birin e saj sepse ajo ishte përjashtuar nga mëkati sturgjëshor dhe ai që mbante brenda vetes është vetë ishte vetë biri i Perëndisë bërë birë njeriu. Prandaj në kishën tonë ortodokse, ajo paraqitet me një rrobë të kuqe për të thënë se është hir plotë, e mbushur me hir dhe me tre yje, që do thotë virgjeresh para lindjes, virgjeresh në lindje, virgjeresh mbas lindjes. Po ashtu në ikon dominojnë ëngjit. Ata japin lavdi Perëndisë dhe brorisin, duke thënë lavdi Perëndisë më të larta, dhemi dhe në paqe dhe mi njerëzit mirëdashje. Ata shpallin lajmin e mirë njerëzve, pra barinve, duke thënë: "Mos keni frikë. Unë po ju lajmëroj një gëzim të madh për të gjithë popullin, sepse sot në qytetin e Davidit lindi për ju një shpëtimtar që është Krishti Zot. Kjo do t'ju vlej si shenjë, do të gjeni një fëmijë me pelena të shtrirë në grasht." Ëngjëlli dhe thoshte: "Mos keni frikë." Frika hyri tek njeriu mbas mëkatit. Nëse ne lexojmë përsëri në faqet e para të Biblës, ku njeriu hëngri frutin e ndaluar, ai tha: "Kam frikë." Kam frikë, i tha Zotit, dhe u fshea. Te njeriu hyri frika sepse njeriu është fajtorë. Kështu që njeriu ka frikë Perëndis është mëkatar. Ka frikë të përjetshëm sepse u bë i përkohshëm. Ka frikë qelloren sepse është toksor. Por me lindjen e birit Perëndis, të bër bi njeriu, atëherë gjithë kjo frikë që nda njeriu nga Perëndia, e nda njeriu nga qielli, e nda njeriu nga komunikimi me ëngjit, të gjitha u zhduk sepse në Krishtin bashkohet qielli dhe toka. Bashkohet Perëndia dhe njeriu. Shikoni çfarë thot apostulli Pavli: "Sepse Perëndia nuk na ka dhënë frymë frike, por force, dashurie dhe urtësie." Pra ata që bashkohen me Krishtin, ata nuk kanë më frikë. Prandaj mesazhi i Krishtit të dashur me Krishtin është një mesazh gëzimi që e shpërndan frikën e mëkatit. Po ashtu ëngjit që janë qenie të gëzuara paraqiten duke himnuar dhe ta na nxisin që edhe neve në ditën e Krishtlindjes të gëzojmë, të këndojmë. Prandaj dhe Krishtlindja është një fest shumë e gëzueshme, sepse ne marrim pjesë në himnin e ëngjëve, në atë himn të papushuar të ëngjëve ndaj Perëndisë. Por Krishti bashkë me nënën e tij, vendosur në grash, shfaqet në një shpellë. Shpella ikonizon pra atë vend ku lindi Krishti, por ka një kuptim simbolik. Shpella është e errët, pra është errësirë e madhe, për treguar se në errësirën e botës së mëkatit lindi drita e Perëndisë, lindi drita e përjeshme, lindi Krishti që tha: "Unë jam drita e botës." Dhe kjo shpellë paraqitet të gjithë shpirtit njerëzor. Shpirti njerëzor, për shkak të mëkatit sugjëshor dhe mëkateve personale, është në errësirë, në padije, në mëkat. Por tek çdo shpirt njerëzor vjen Krishti të lindit ashtu siç lindi në atë shpellë të errët të Betlehemit. Dhe lind një pyetje:
Pse Krishti lindi në një shpellë? Pse lindi në një grasht? E para është që kur Vigjeresha Mari shkoi të gjej një vend për të lindur birin e saj, në atë vend nuk kishte mundësi, sepse njerëzit kishin lëvizur, ishin zënë të gjitha shtëpitë, hotelerit, hanet, dhe u dëgjua një fjalë: nuk ka vend për ju. Atëre ajo e ulleqiu nga Josifi, u drejtuar tek një shpellë dhe aty lindi birin e saj. Por vetë Perëndia drejtoi birin e tij të lindë në një shpellë, sepse njerëzit nuk kishin vend për të. Siç thuhet edhe te Ungjilli sipas Johanit, ai erdhi tek të tij, po të tij nuk e pranuan. Dhe vetë zgjodhi këtë, sepse ai tregonte ardhjën e tij të përulur në botë. Biri i Perëndis nuk erdhi me thjesht me natyrën e tij hyjnore, por u vesh me mish, me porursi, u bë shërbëtor, u bë sklav dhe erdhi me një porursi të skajshme për të shtiruar krenarin e Adamit, sepse ne thamë në fillim që Adami u rrëzua nga krenaria. Kështu që antidota e krenarisë Adamit do të ishte porursia e Krishtit. Dhe a ka vend më të porurur se grashti? Prandaj dhe Krishti erdhi në grasht për të lindur, për të vendosur në grasht. Po, për na treguar se vet bota e mëkatit i ngjan një stalle. Pra, njerëzit, të gjitha ato të mira që ka dhënë Perëndia, i kanë transformuar dhe i kanë transformuar në të këqija, në mëkate, të mbushur me skllavëri, me urrëtie, me gënjeshtra, me imoralitet, me pasione të ulta shtazore. Dhe kështu gjithë bota është bërë si një stallë. A dhe ashtu si në një stallë kafshët nxjerrin jashtëtinë e tyre dhe rrin mbi jashtëtinë e tyre dhe ngrohen, kështu edhe njerëzit, duke bërë mëkate në këtë botë, kënaqen në mëkatësinë e tyre. Por Zoti vjen dhe na shenjtëroi në këtë botë mëkati, duke na thënë: nuk është kjo jeta, nuk është ky gëzimi, nuk është kjo kënaqësia. Jeni të mashtruar. Unë do t'ju tregoj një dimension tjetër. Kush është jeta e vërtet? Kush është gëzimi i vërtet? Kush është shenjtëria e vërtet? Prandaj të dashur më Krishtin, kjo është arsyeja pse Krishti lindi në një shpellë dhe në një grasht. Ato që Krishti do t'i provonte në veten e vet, për virtutin e varfërisë, ai edhe pasaj do t'i thoshte duke thënë: lum të varfrin në shpirt, sepse e tyre është mbretëria e qieve. Prandaj Zoti i lavdis lindi si një foshnjë e varfër, e parësishme, e brisht, në kushte poshtëruese, për dashurinë që kishte për ne, por ulet dhe bëhet i varfër për njeriu dhe për shpëtimin e tij. Ai varfërohet që të na pasuroj me dhuratat e hirit. Prandaj edhe Krishtlindja është një fest dhurata. Por dhurata që na jep për Krishtlindje është vetë biri i Perëndis. Ai është dhurata dhe dhuruesi, sepse në Ungjillin sipas Johanit lexojmë: ka shumë dëshi Zoti botën sa dha birin e tij, që kushdo besoj tek ai mos humbas, po të ketë jetë përjetshme. Prandaj të dashur më Krishtin, gjithë njerëzimi në ditën e Krishtlindjes rimer këtë dhuratë, rimer birin e Perëndis që ju jepet njerëzimit. Kush do besoj tek ai, pra, do të ketë jo thjesht një jetë të përkohshme, po jetë të përjetshme. Dhe tek shpella na shfaqet edhe ikona e dy kashëve, na shfaqet një gomar, na shfaqet edhe një ka. Patjetër që mund të jenë kafshët që ishin në stallë, por janë vendosur edhe për të na thënë diçka më shumë. Profeti Isaia tha për Izraelin: ka u një të Zotin e vetë dhe gomari, grashdin e Zotërisë së tij. Por Izraeli nuk më njoh dhe popullim nuk më tregoi mirë kuptim. Pra, Zoti erdhi në Izrael, por izraelitët nuk e pranuan. Prandaj të dashur më Krishtin, kjo na tregon dhe diçka tjetër. Edhe sot njerëzit e kanë humbur kuptimin e tyre si qenie njerëzore, dhe ata nuk e njohin Perëndin. Që ta njohësh Perëndin nuk ke nevojë të shohësh mrekulli. Vet arsyeja duhet të çojë tek Perëndia, sepse Perëndia na krijoi sipas ikonës së tij, pra na krijoi qenie të arsyeshme dhe me arsyetimin tonë duhet ta njohim Perëndin. Po njerëzit janë kthyer si kafshët, nuk mendojnë, nuk arsyetojnë. Prandaj erdhi Krishti në këtë padije njerëzore, në këtë tazëri njerëzore, për të na dhënë arsyen e vërtet të të qenit krijesa njerëzore. Dhe ata që i besuan birit të Perëndis, i dha pushtet të bëjnë bi Perëndie, pra ata që besojnë në emrin e tij. Kur njeriu beson në Krishtin, ndryshon, ndryshon mendja, ndryshon jeta, ndryshon gjithë qenia e tij dhe ai bëhet një krijesë e re, bëhet një bir Perëndie. Pra ka dhe mendjen e Krishtit, si shtot dhe apostull Pavli: ne kemi mendjen e Krishtit. Por në ikonë na shfaqet edhe Josifi. Josifi shfaqet jashtë shpellës dhe grasë, sepse në Josifi ishte thjesht kujdestar, pra ai kujdesej për
të shenjtë mari, por pasaj edhe për foshnjën. Josefi, siç e tham dhe në fillim, ishte një moshë shumë të madhe, ishte në moshë 80 vjeçë. Prandaj, korrekte është ajo që paraqet ikona në kishën tonë ortodokse, një njeri të plakur. Dhe nuk është korrekte ku shikoni në për piktura ose imazhe një Josif të ri. Kjo bëhet me qëllim për treguar se Josif ishte një moshë të re dhe ata kishin pastaj një jetë martesore me Marin dhe vëllezët e motrat ishin sipas tyre fëmijë natyral. Kjo është një blasfemi, pra që bëhet jo vetëm anë të fjalëve, por dhe me anë të imazheve. Prandaj të dashur më Krishtin, korrekte është kur Josifi shfaqet si një plak, sepse ai ishte në një moshë shumë të madhe. Dhe Josifi shfaqet i menduar, dyshues, sepse ai po shikonte këtë mister të madh. Si Virgjeresha mbeti shtatzan pa burr, si Virgjeresha lindi birin e Perëndis, bërbin njeriu. Ky është një mister i madh që mendja njerëzore nuk mund dhe do ta kuptoj, as mendjet angjëllore, po thjesht ne e soditim dhe japim lavdi Perëndis ashtu si dhan angjëlit lavdi Perëndis në më të larta. Josifi karakterizohet nga mirësia, fisnikëria, dhe ai kur e pa Virgjeresha shtatzan nuk e përzuri, por e mbajti dhe e mbrojti nga publiku. Mirësia, fisnikëria, dashuria dhe butësia e tij triumfon mbi drejtsinë ligjore. Dhe ai, siç dim, nuk e lëshoi Virgjeresha Marinë që të vritej me gur sipas ligjit, duke menduar një shtatzani mëkatare. Por shoh Josifi e mori në mbrojtje, u përkujdes, pavarësisht moshës së tij të madhe. Ai pati mundime sepse ai lëvizi me Virgjeresha Marinë nga shtëpia e tij, shkoi në Betlehem, pastaj nga Betlehemi shvajti në Egjipt dhe për shumë vite ai u kujdes për fëmin, për të na treguar se edhe mosha e tretë nuk është një moshë që duhet të jetë pasive, por duhet të jetë një moshë aktive, t'u shërbej fëmijëve, nipa mbesave dhe të bëj vepra të mira, sepse siç thuhet dhe te Psalmi, i drejti është si palma që jep frute në çdo kohë. Por bashkë me Josifin na shfaqin edhe Barint. Barint ishin në Parara dhe atyre ju shfaqet ëngjëlli, duke thënë mos keni frikë, sepse do t'ju jap një lajm të gëzuar. Sot lindi për juve një shpëtimtar që është Krishti Zot nga fisi i Davidit. Dhe shenja që do të dhoni është një fëmijë i mbështjellë me pelena i shtrirë në grasht. Barint shkuan në Betlehem dhe ishin të parët që pan këtë mister të madh, se si biri i Perëndis lindi si një foshnjë njerëzore. Dhe etrit ortodoks komentojnë pse Zoti i shfaqet me anë të ëngjëve këtë mesazh barive. Nuk e shfaqi njerëzve të shkolluar, mbretërve të asaj kohe, por shfaqi barive për disa arsye. Për shkak të pastërtisë së barive, barin qëndronin jashtë qyteteve, jashtë vendeve publike, pra bënin një jetë të pastër nga mëkatet njerëzore që i bëjnë kur janë bashkë. Po ashtu barin imitonin shembullin e patriarëve të dhjatës vjetër, që ishin barisi, që ishte Abrahami, Isaku, Jakobi, Davidi. Por që të dalë në pas edhe Krishti do ishte bariu i vërtet i popullit të Izraelit, që dokulloste jo vetëm popullit Izraelit, por dhe kombet. Dhe Krishti u njoh nga njerëzit e thjesht, nga njerëzit e përulur. Perëndia i shfaqe njerëzve të përulur. Prandaj, të dashur më Krishtin, në qoftë se doni të shikoni Zotin, doni të kuptoni misteret e Zotit, duhet të përuleni. Dhe shpirti i barive ishte një shpirt i dlirë, një shpirt i përulur, prandaj dhe Zoti i shfaqi këtë mister të madh. Por ne kemi edhe disa dietarë që shfaqen në ikon. Këta dietarë ishin magët nga Persia. Dietarët ishin astrolog, ata merreshin me studimin e yjeve, po jo si astronomët e sotëm. Ata besonin se yjet ishin në mesazhe të perëndive dhe në sipas lëvizjeve të yjeve ata ndërtonin legjenda në lidhje me mbretrit, me atë çfarë do ndodhi në bot. Kështu që ishin shumë të preferuar nga mbretrit, por dim se magët e Persisë kishin një profeci të lashtë, ishte thënë 1500 vjet përpara Krishtit. Balami, një magjistar, i detyruar nga Perëndia, profetizoi këtë: nga Jakobi do të dalë një yll që do sundojë me skepter hekuri gjithë botën. Kjo profeci mbaj, po ashtu dim se profeti Daniel ishte në Babiloni. Dhe profeti Daniel aty në Babiloni profetizoi ardhjen e Mesias duke na dhënë dhe kohën kur ai do të vinte. Këto dy profeci studiojshin nga këta astrolog dhe ata pan në qiell një fenomen çuditshëm. Në zonën zodiake të peshkut që korrespondonte me Palestinën, u shfaq një yll i çuditshëm. Ai shkëlqente ditën, shkëlqente edhe natën. Por bënte një rrugë të veçantë. Nuk shkonte nga Perëndimi në lindje, por nga lindja shkonte në Perëndim. Dhe kështu magët
e kuptuan se ylli ishte përmbushja profecisë. Nga Jakobi do dali një yll, pra një mbret i madh që do sundoi gjithë botën. Atëre ata u përgatitën dhe filluan ultimin dhe nga drejtimi që i çonte ylli. Ultimi i tyre ka qenë një ultim i gjatë. Magët nuk ka qenë në ditë kur lindi Krishti. Ata erdhën shumë vonë, gati një vit ose dy vjet më pas. Por ne dim që ky yll i shoqëronte ata dhe kur ata erdhën në qytet në Jeruzalem dhe panë që njerëzit nuk e dinin ku ishte Krishti, atëre ylli vet i tregoi shtëpinë ku ishte djali edhe nëna dhe ata na thuhet se adhuruan, ju falën dhe i dhan tre dhurata. Ar, temjan edhe mirë. Këto tre dhurata kishin patjetër kuptimin e tyre simbolik. Ari tregon mbretin, është dhurata që jepet mbretërve. Temjani tregon kryepriftin dhe mira tregon profetin. Pra, ata thanë që ky foshnjë është mbret, është kryeprift, është dhe profet. Por mira tregon se ai është dhe i vdekshëm, sepse trupat e të vdeshme lyeshin me mirë dhe ne dim që kur Krishti vdi si njeri, u lye me mirë. Shëni kodhim a gjëriti në thotë se blatimi arit të regonë për njojnë e përëndis nga magët, temjani, bindjen e tyre dhe mirëve dashurin e tyre. Prandaj dhe përëndia i bekoja ta dhe magët u mësuan që mos t'i falin më yjeve, por t'i falishin ati që krijoi yjet. Yjet, magët përfaqësojnë kombet. Pra, kombet të cilët kishin në paganizëm, siç thamë dhe në fillim të bisedës sonë, adhuronin diellin, adhuronin yjet, tashmë do mësoheshin nga vet biri dhe fjala e Perëndis që të adhuronin atë, krijuesin e yjeve, krijuesin e gjithësisë. Prandaj në troparin e për, ose për lëshorën e krishtlindjes thuhet, lindja jote o Krisht Perëndi dhe Zot, i lindi botës dritën e dijes së hyjshme. Se ata që adhurojnë yllin në qiell, si sot për yllit, po mësoheshin të adhurojnë ty, diellin e drejtësisë, dhe të njohin si lindje që lartësi, o Zot, lavdi më ty. Prandaj të dashur më Krishtin, ata njerëz sot që besojnë tek yjet, ata bëjnë një gabim shumë të madh, trashanik, dhe vazhdojnë me primitivitetin e paganëve, por ata duhet mësojnë nga magët që mos adhurojnë yjet, mos ta bëjnë fatin e tyre te yjet, por tek Perëndia. Biri dhe fjala e Perëndis, i cili është krijuesi i qiellit dhe i tokës dhe është ai që e ndërton jetën tonë dhe bekon atë. Të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin. Krishtlindja është lindja e Krishtit. Pra është festa e tij. Prandaj dhe ne duhet mendojmë ashtu si në një ditëlindje ku shkojmë, mendojmë për një dhuratë për t'ia çuar atij personi që ka ditëlindje, kështu edhe neve duhet të mendojmë për dhuratën, për Krishtin që ka lindur. Dhe në natën e Krishtlindjes, për të gjithë qenjet të gjalla, pra të arsyeshme, por dhe sendet, u dhuruan Perëndis. Qejt dhan yllin, dietarët dhuratat, ëngjit dhan himnin, toka dha shpellën, shkretitira dha grashtin, barin të mrekullin, njerëzit të tërshenjtë në mari. Por neve të krishterët sot, çfarë kemi menduar për të dhënë dhuratë Krishtit për ditëlindje? Patjetër që neve duhet të mendojmë këtë, sepse në qoftë se neve nuk mendojmë për dhuratën, atëherë ne nuk mund të festojmë Krishtlindje. Krishti mbetet i fyer sepse ai ka ditëlindjen dhe ne duhet t'i afrojmë dhurata. Dhe patjetër që shqetësohemi dhe dikush kur dëgjon këtë thon, po çfarë dhurate kërkon Perëndia nga unë? Mos duhet t'i çoj lodra, mos duhet t'i çoj rroba, mos duhet t'i çoj lek, mos duhet t'i çoj artë, mjan dhe miro, si çuan dhe magët. Do thot dikush, po këto edhe s'mund t'i gjej. Të dashur më Krishti, mos u shqetësoni. Perëndia nuk ka nevojë për këto dhurata. Ai do disa gjëra që të gjithë ne i kemi. E para dhurat, Zoti kërkon zemrën tonë. Bir nëmra zemrën tënde, thot. Pra Zoti kërkon zemrën tënde. Pavarësisht se zemra jonë, zemra jote, zemra ime është një zemër e pisët, e errët, me pasione, me mëkate. Pavarësisht Zoti e do këtë zemër. Ashtu si vajti në atë vend të pisët, në atë stall dhe lindi atje dhe nuk pati ndot, kështu dhe Zoti nuk ka ndot të vinë në zemrën tënde. Ai thot, unë trokas të zemra jote. Në qovë se ti hapë zemrën tënde, unë do ty aty, do ta dark me ty e ti me mua. Prandaj të dashur më Krishtin, hapni zemrën për Krishtlindje. Pranojeni Krishtin në zemrën tuaj dhe ai do të vi, do darkoj me ju dhe atëherë vërtet do festoni Krishtlindje. Diçka tjetër, Zoti kërkon si dhurat. Këtë na ndihmon edhe një shfaqje që pati Shënjeronimi, një atoshënar në shpellën e Betlehemit. Kur ai po adhuronte në shpellën e Betlehemit në një kremte Krishtlindje, aty u shfaq Krishti foshnjë dhe i tha: "Jeronim, çfarë do të më japësh për
di linjen time. Jeronimi mbeti i çuditur, çfarë të t'jap o Zot? Ti e di që unë s'kam asgjë të t'jap. Zoti tha, ke diçka të më japësh. Dhe atëherë Jeronimi përsëri mbeti i hutuar. Atëherë Zoti e ndihmoi dhe i tha, Jeronim, dua mëkatet e tua, por to u kryqëzova, më fal lot e pendimit tënd. Pra, Zoti kërkon për dilindjen e ti mëkatet tona. Këto mëkate janë pakot, janë dhurata që ne ja çojmë Krishtit, sepse prandaj Krishti u bë njeri që të marrë në veten e ti mëkatet tona. Pendoni, rrëfeni mëkatet tuaja, Zoti dhe Zoti do t'ja falë ato dhe do t'ja pranoj ato si dhurat. Një tjetër dhurat që kërkon Krishti nga neve është bindja jonë ndaj porosive ti. Zoti tha, në që ose zbatoni porosit e mija, tregoni se mdoni. Nuk është i krishter ai që thjesht mblidhet për festuar krishtlindjen, darkon për krishtlindjen, feston për krishtlindjen. Kur neve nuk zbatojmë porosit e krishtin, atëherë ne festojmë krishtlindje pa krishtin. Dhe këto nuk janë krishtlindje, po janë thjesht një fest për të ngrënë dhe për të pira. Dhe perëndia e këtyre njerëzve, i këtyre të krishterve, nuk është Zoti, po është barku i tyre. Dhe një tjetër dhurat janë dëshira jonë për të përhapur lajmin e mirë, t'ja ofthemi dhe njerëzve mesazhin e krishtlindjes. Pse Krishti lindet? Dhe kjo është urdhri që Zoti dha, shkoni gjithë botën dhe lajmëroni të gjithë kombet. Prandaj, këto dhuratët, dashur më Krishtin, pra zemra jonë, pendimi ynë, bindja jonë dhe shërbimi ynë ndaj mesazhit të përhapjes së lajmit të mirë të krishtlindjes, janë ato çfarë pranon Zoti. Por Zoti pranon dhe gjëra materiale. Të thoni juve, po na the për pare që Zoti nuk i do, por Zoti nuk i do për vete, i do për vlezit e ti, për ata që janë të varfër, ata që janë të uritur, për ata që janë të pastre, për ata që janë të smur. Zoti vetë tha, isha i uritur e më dha ta, isha i jetur dhe më dha të pi, isha i gjveshur më veshët, isha i smur më vizituat, isha në burg dhe merdhët. Dhe ku njerëzit e drejt, i than, po ku ishet jo Zot? Dhe Zoti thot, çfarë ja keni bërë këtyre më të vegjilve, ma keni bërë mua? Prandaj të dashur më Krishtin për krishtlindje, ndani diçka nga ushqimi juaj, nga rroba juaj, nga paratë tuaja, nga koha juaj dhe ndani me ata që ka nevojë, jo thjesht me njerëzit tuaj të afërm. Jo se duhet i përjashtoni ata, po në fillim do mendoni për ata njerëz që nuk i njihni, për ata që janë në rrugë, që janë të pastre, janë të uritur, që janë vërtet të varfër, që kanë nevojë për një fjalë, për një ngushëllim, sidomos në këto kohë të vështirë. Dhe atë vërtet juve do jepni një dhuratë Krishtit dhe Krishti do t'ja u pranoj, po do t'ja u kthej të shumëfishuar. Prandaj, kështu le ta festojmë krishtlindjen. Dhe duhet të hapim zemrën Zotit. Dhe duhet të marrim pjesë jo thjesht në festime siç bën bota, por festimi i vërtet i krishtlindjes është të marrësh pjesë në adhurimin krishtar. Ku e gjejmë sot Krishtin? Nuk e gjejmë në përsheshe, nuk e gjejmë në përdyqane, nuk e gjejmë thjesht në portrueza, e gjejmë në kishë. Atje është Krishti, në altaret e kishave. Dhe krishtlindja e vërtetë është ku ne kishërohemi, pra ne ku shkojmë në kishë, marrim pjesë në liturgjinë ynore dhe krishtlindja e vërtetë është ku ne jemi të përgatitur dhe ku ngohemi me misteret e shenjta. Trupi dhe gjaku i Krishtit që ne marrim në misterin e falënderimit ynor është vetë Krishti që hyn brenda nesh, ashtu si ai lindi në shpellën e Betlehemit, ai vjen dhe hyn brenda teje, njësoj, po ai në shpirtin dhe në trupin tënd. Dhe kjo është vërtet krishtlindja. Dhe kisha në këtë ditë këndon. Eni shini besërisht. Ku është lindur Zoti Krisht? Le të bijem gjithë pas atje ku ylli udhëton. Bashkë me magët, mbretërit e lindjes, ëngjët me mallë po hymnojnë pa pushim. Barin plot me gaz u bie fyve dhe lavdërojnë të lindurin në shpellë për kryqëzonjën e vegjërishës në Betlehem të Judes. Eni shini pra të dashur më Krishtin ku është lindur? Është lindur dhe gjendet në kishat tona, në altaret e saj. Aty do ta gjeni Krisht. Atje shkoni në fillim. Pastaj merrni Krishtin dhe shpërndajeni te të afërmit të tuaj në familjet tuaja. Atëherë vërtet do festoni krishtlindjen. Në ditën e krishtlindjes askush nuk duhet ndjehet i vetmuar dhe i braktisur. Ne nuk duhet të harrojmë, na u dha një djalë. Ai është biri i Perëndisë, Isu Krishti, shpëtimtari ynë, Emanueli, që do të thotë Perëndia është me ne. Nuk jemi vetëm, të dashur më Krishtin, nuk jemi vetëm në liksin e mëkatit ose edhe në të keqin që është pasoja e mëkatit. Nuk jemi vetëm, as në këtë situatë vështirë ku ndodhet bota, në këtë pandemi.
Zoti është me ne. Çështja është ne duhet jemi me Zotin. Ne duhet ta pranojmë Zotin. Ne duhet të themi Zotit, eja o Zot jetën time, ndryshoj jetën time. Ma largo sëmundjen, më jep shëndetin. Ma largo ligsin, më jep mirësinë. Ma largo urrëtin, më jep durimin dhe dashurinë dhe faljen. Ma largo o Zot të ndyrën dhe më jep shenjtërinë. Ma largo errësirën dhe më jep dritën. Ndryshoj o Zot jetën time dhe kjo bëhet. Zoti e bën sepse ajo që është e pamundur për njerëzit është e mundur për Perëndin dhe Perëndia ka ardhur midis nesh, mes njerëzve. Çështja është që ne duhet të hapim zemrën të shpirtit dhe të shtëpisë tonë dhe atëherë vërtet do festojmë Krishtlindje. Prandaj të dashur më Krishtin, në këtë ditë largoni trishtimin, hidhërimin, por le të këndojmë ashtu si dhe kisha na mëson. Ja Krishti lind lavdëroni, ja Krishti qiellit vjen dilni priteni, ja Krishti mbi dhën lartësoni. Këndoni Zotit të dheun dhe me gazëllim për imnoni, popuj se u lavdërua. Të dashur më Krishtin për shumë vjetë Krishtlindjen dhe Zotit qof me ju, me familje tuaj, me vëndin tonë dhe me gjithë njerëzimin. Po të besojmë në Zotin dhe të kthejmë nga Zotit, gjithë shka do ndryshoj, sepse për ne ka lindur biri Perëndis, Emanueli, Perëndia me ne. Mendoj që këtu të mbyllim këtë emision, por të takuar në emisionin tjetër. Deri atëherë, miru pafshim.